krerët më të lartë të shtetit shqiptar kanë dënuar sulmin terrorist në Ankara. Në solidaritet të palëkundur me popullin dhe qeverin turke, presidenti Bajram Begaj shprehet se akte terroriste të gjitha formave sjellin shqetësim dhe kaos për rendin dhe qetësinë e qytetarëve e më gjerë. Ndërsa kryeministri Edi Rama thotë se sulmi terrorist në Ankara është një akt i neveritshëm dhe frikacak, që Shqipëria e dënon ashpër. Sipas shefit të qeverisë shqiptare, ky episod duhet të ndihmojë shumë në Europë, që të kuptojnë dhe mbështesin më mirë Turqinë në luftën e saj kundër terrorizmit. Një reagim bëri edhe ministri për Europën dhe punët e jashtme, Igli Hasani. Krye diplomati shpreti shqetësuar nga lajmet për sulmin në Ankara dhe nënvizon se Shqipëria qëndron në solidaritet të plot me Turqinë dhe dënon të gjitha format e terrorizmit.